Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Keni dhimbje koke në verë, përzini këta dy përbërës dhe thoni një lam të mirë, një herë mirë. Bashk me verën shtohen edhe dhimbjet e kokës. Për shkak të kërkesave të shumta, të dëgjuesve rreth këtij problemi, ne do t'ju rrisillim disa kura të shpejta bimore, por me informacion më të zgjeruar. Këto formula që janë me uthullmolle dhe limon, janë të përkthyera nga një sajt i certifikuar anglez për mjekësin herbaliste. Kura e uthullës të mollës. Në rast se ju vuani nga një formë e migrenës dhe përjetoni një ose disa prej këtyre simptomave, si për shembull ndjesi të vjella, koka e cila ju vjen vërdall, lëndime, ndjesi dhe goditje dhimbje të tjerë, patjetër duhet që të provoni këtë ilaç të thjeshtë, ku përbërësit që do t'ju duhen janë vetëm dy: uthull dhe ujë. Ja se si bëhet, përzieni 50 ml uthull dhe 50 ml ujë në një filxhan, sigurohuni që uji të mos jetë shumë i ftohtë. Lagni flokët dhe derdheni përzierjen mbi majën e kokës në mënyrë që ajo të rrjedhë duke lagur qafën tuaj. Procesin bëjeni ngadalë, vendosni një peshqir shumë të butë, mundësisht mëndafshi, rreth kokës dhe sigurohuni që pjesa e sipërme e kokës është e mbuluar. Vendoseni fytyrën poshtë në shtrat me krahët tuaj përgjatë trupit dhe sytë mbyllur. Qëndroni këtu për plot 10 minuta dhe pastaj mund të ngriheni dhe të përjetoni rezultate tepër të mahnitshme. Nëse është e nevojshme, përsëriteni procedurën derisa migrena juaj të zhduket. Ky është padyshim ilaçi më i thjeshtë dhe më i efektshëm dhe i shpejt për migrenën. Limoni. Limoni është njëkohësisht shumë efektiv dhe i fuqishëm në trajtimin e dhimbjeve të kokës sepse është freskues dhe zbutës. Plus ndihmon edhe në ruajtjen e ekuilibrit acidik në trup. Pirja e ujit të ngrohtë të përzier me lëng të shtrydhur nga gjysma e limonit do të zvogëloj intensitetin e një dhimbjeje koke. Ky ilaç natyral është gjithashtu i dobishëm për dhimbje koke të shkaktuara nga gazi në stomak. Një tjetër mundësi është që ju të aplikoni lëvore të limonit të shtypur në ballin tuaj për të lehtësuar me njëherë dhimbjen. Molla apo uthulla e mollës, duhen të dyja. Të dyja, si molla dhe ashtu uthulla e mollës, munden që të përdoren për të luftuar migrenën. Ato të ndihmojnë në rikthimin e ekuilibrit të acidit alkalik në trup. Për më tepër, thjesht aroma e mollës të gjelbër mundet që të ndihmoj në zvogëlimin e dhimbjeve të kokës nga migrena. Kur zgjoheni në mëngjes me dhimbje koke, hani një copë molle të spërkatur me krip, pastaj pini ujë të ngrohtë. Përndryshe, mbushni gjithashtu një tasë të madh me ujë të nxehtë dhe me avull dhe shtoni 3 deri në 4 lugë uthull të mollës. Mbajni një peshqir mbi kokën tuaj dhe merrni në frymë në avull për 10 deri në 15 minuta. Një tjetër mundësi është që të shtoni 2 lugë çaj me uthull të mollës në një gotë me ujë. Ju gjithashtu mundet që të shtoni pak mjalt dhe lëng limoni. Pieni 1 deri në 2-3 herë në ditë. Mënyrën tjetër të përdorimit të uthullës së mollës ne ju a kemi shpjeguar në fillim të videos.
Pini çaj xhenxhefili. Xhenxhefili ka veti anti-inflamatore të cilat do të ndihmojnë në lehtësimin e dhimbjes së kokës. Ju gjithashtu ndihmon në relaksimin e enëve të gjakut në kokë, zvogëlon ëndjen në tru dhe aktivizon opiatet natyrore në tru që ndihmojnë në zvogëlimin e dhimbjes. Thjesht pini çaj xhenxhefili deri në 3 herë në ditë për të zvogëluar gjithashtu inflamacionin në trup dhe për të lehtësuar dhimbjet e kokës. Është rëndësishme të pini në fillim të dhimbjes, kështu që xhenxhefili mundet që të veproj më shpejt. Lëng, limoni dhe krip, kura naturale kundër dhimbjeve të forta të kokës. Dhimbjet e kokës, por edhe ato më të fortat si që është migrena, nuk mundet që ti përshkruaj kur sakt dikush i cili nuk i ka provuar. Këto dhimbje si pas njerëzve të cilët të vuajnë nga migrena, të lënë kruspu dhe në gjendje amullie dhe të pashpres. Kura magjike kundër dhimbjeve të forta të kokës nuk ka, por ka disa produkte naturale të cilat ofrojnë një lehtësim të menjëhershëm. Ne këtu do t'ju sillim një trajtim me tre përbërës i cili ofron një lehtësim të menjëhershëm për dhimbje të forta të kokës. Ju duhet një gotë mbushur, tre çerek me ujë, lëngu i një limoni dhe një luk çaj me krip, jo të mbushur plot. Përzieni së bashku dhe pieni lëngun me një herë. Për saktësi duhet të dini që kripa që duhet të përdorni të jetë e një cilësie të mirë, rekomandohet kripa roz me emrin kripa Himalajeve, por mund të përdoret edhe kripa e zakonshme. Vloni pak ujë dhe shtoni pak majdanoz. Lëreni ujin që të vloj pak dhe më pas shtoni majdanoz në një enë. Më pas mbylleni gotën apo filxhanin dhe më pas lëreni të qëndrojnë për disa minuta. Kur e shihni se ka lëshuar mjaftueshëm majdanozi, atëherë filtroni dhe më pas e pini atë pa i hedhur ndonjë ëmbëlsues. Flini ose uloni që të pushoni për disa minuta. Në qoftë se ju jeni me fat atëherë, dhimbja e kokës do të kaloj shumë shpejt. Limoni. Limoni është një përbërës tepër i fuqishëm dhe shumë efektiv për të trajtuar dhimbjen e kokës. Uji i nxehtë dhe i përzier me limon gjithashtu zvogëlon në dhimbjen e kokës e cila shkaktohet nga gazi në stomak. Një tjetër alternativ është që të aplikohen lëvoret e limonit mbi ball për pak minuta për të kaluar me njëherë dhimbja. Xhenxhefili është një ilaç gjithashtu i mrekullueshëm për dhimbje koke. Nëse nuk keni dëshirë që të përtypni një copë xhenxhefil ashtu siç është, ndoshta me pak mjalt, do të keni rezultatin e njëjtë. Tjetër çfarë mund të bëni është që të shtoni pak xhenxhefil i cili mundet ta kombinoni me mjalt dhe ta pini atë të coptuar në një gotë me ujë të nxehtë. Dhe një tjetër mënyrë tepër e shijshme për të shëruar dhimbjet e kokës është që ju të kujdeseni dhe për regjimin tuaj ushqimor. Mirë po, para se të provoni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloheni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj
në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.